Po, këto janë platforma me përmasa të mëdha, do më thënë kompani të tila është ekvivalente si të të njohë një shtetë me një farë mënyre, sepse Netflix tani më ka 200 milion përdorues, do më thënë 200 milion përdorues nga një gjirologari ku mund të ashtrizojnë 4 vetë, nëse shumëzojmë atë, do më thënë kemi digun 800 milion përdorues, në të cilën ne nuk njihemi si shteti pavarur dhe aq më keq njihemi si nën Serbi. Kjo gjë duhet të ndryshojë. Sovran Hoti, student i gjuhës angleze në Universitetin e Prizrenit, ka filluar një peticion përmes platformës Digitale Change për ta përfshirë Kosovën si shteti pavarur në platformën Netflix që merret me prodhimin e filma dhe shfaqjen e tyre në rrugë digjitale. Kjo ide fillimisht erdhi thjesht duke biseduar me kolegët e mi, u thash se lokacioni im ose vendodhja ime figuronte nën Serbi dhe mora vesh që e njëjta gjë po ndodhte edhe te ta. Në bisedë sipër mendova të marr një iniciativë, domethënë frymzuar nga peticioni im i parshëm për Apple Maps ku njohën artat e Kosovës. Kjo nuk është kërkesa e vetme në Kosovë, tashmë janë shtruar kërkesa edhe për njohje nga sistemi i pagesave digjitale PayPal, që sipas ekspertëve të teknologjisë është shumë e rëndësishme për bizneset e vendit. Këto kërkesa pasuan atë të vitit të kaluar, ku afër 200.000 nënshkrime në platformën e peticioneve digjitale bën që kompania Apple që të fusë Kosovën në hartën e saj. Kërkesës e studentit Sovran Hoti janë bashkuar nëpërmjet rrjetit social Twitter dhe zyrtar të institucioneve. Por këto thirrje sipas ekspertëve nuk mjaftojnë dhe duhet që institucionet të angazhohen përmes mekanizmave të ndryshme për të siguruar njohjen digjitale nga kompanitë e mëdha ndërkombëtare. Profesori i shkencave kompjuterike Blerim Regja thotë se njohja nga këto kompani është e barazbrefshme me njohjet shtetërore. Njohja nga kompanitë Apple, Microsoft, Netflix, Amazon, me përmend vetëm disa, është po aq e rëndësishme sa njohjet nga shtetet e tyre, gjithsesi shtetet e rëndësishme në botë. Sepse tregu i internetit nuk një kufi gjeografik, nuk ka limitime që kemi në jetën e përditshme, edhe kjo tani po bëhet pengesë edhe për zhvillimin e bizneseve në Kosovë, edhe për targetimin e audiencës në Kosovë. Në shumë raste, audienca në Kosovë targetohet dhe identifikohet si Serbi, Shqipëri dhe vendet e fqinje që ne pastaj nuk marrim produktin e dëshiruar për rajonin tonë. Drejtori i përgjithshëm i Akademisë Diplomatike Sabri Kiqimari, institucion ky në kuadër të Ministrisë së Punëve të Jashtme, thotë se do të krijojë një njësi e veçantë në kuadër të Ministrisë së Jashtme që do të trajtojë këtë çështje. Do të merret profesionalisht pikërisht me këtë temë për të evidentuar saktësisht rastet e tilla dhe për të kontaktuar, pra qoftë përmes drejt për drejt përmes Ministrisë sonë të jashtme, qoftë përmes misioneve tona diplomatike, që të shpjegohet. Në shumicën e rasteve kërkohen vetëm shpjegime, natyrisht profesionale dhe komunikimi sinqert, miqësor. Studenti Sovran Hoti thotë se qëllimi i tij është mbledhja e 200.000 nënshkrimeve digjitale, por kjo nuk do të mjaftojë. Natyrisht duhet të një reagim zyrtar, sepse sado që të arrijë shifra e lartë pa një reagim zyrtar nga institucionet tona përkatëse, mendoj që nuk do të ketë ndikim të mjaftueshëm. Zoti Kiqmari thotë se detyrë institucioneve shtetërore është që në secilin rast të reagojnë dhe të informojnë, përsistot ai, faktin real që Kosova nga viti 2008 ekziston si shtet i pavarur. Dhe në disa shtete që ka njohur Republikën e Kosovës, për shkak të mos rifreskimit të dhënave dhe mos rifreskimit të programeve të tyre me të cilat operojnë, kemi raste të tilla kur nuk është regjistruar Republika e Kosovës si shtet më vete, por me kontaktet e para të diplomatëve tanë dhe të zyrtarëve tanë shtetëror zakonisht zgjidhen problemet. Drejtori i Grupit Ballkanik për Hartimin e Politikave, Naim Rashiti, thotë se Kosova ka dështuar të kryejë punët në çështjet diplomatike që nga zhvillimi i marrëdhënieve dypalëshe me shtetet që ka njohur, por edhe përpjekjet për të siguruar njohje nga kompanitë të mëdha. Dhe asnjë institucion asnjëherë nuk ka bërë gjë, nuk ka menduar as që të bëjë gjë, nuk ka planifikuar të bëjë gjë. Ka iniciativa të vogla që kanë marrë grupet e qytetarë për të futur Kosovën në Netflix, apo në Amazon, apo në Google, në Apple, po këto janë të vogla. Këto i çdo është janë investime shumë të mëdhaja institucionale për mes mekanizave shoqërorë, shoqëri civil, iniciativa qytetare, artistëve të ndryshëm. Profesori Blerim Regja thotë se mosnjohja nga këto kompani ka krijuar vështirësi për studentë dhe kompani të ndryshme teknologjike që ndjehen të pabarabartë me vendet e rajonit.
Edhe këtu po thuaj se na nuk po mrimë në zonë hapit me vendet të tjera, sepse shteti, sidomos në vitet e fundit, nuk arriti me implementu këtë strategjin e njohjeve digitale. Që unë nisë mirë dhe me vitit 2012-2012, edhe disiron heshtje, dhe kjo heshtje pastaj arriti në një mospunë, në neglijenës, edhe sot jemi mas gati 20 viteve ende një vend jo i njohur digitalisht, për kundër faktit që Kosova ka shkallën e penetrimit internet më të madhe në rajon. Kosova ditë më parë kremtoi për vjetorin e 13 të pavarësisë së saj, të cilën deri tash e ka njohur mbi 100 vende të botës, ndërsa vazhdon të kundërshtohet nga Serbia dhe aleatët e saj. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shevu, Prishtinë.